Në derbin e fundit sezonal, ata të zhvilluar në Elbasan Arena, fundi sfidës, Partizani Tirana u kthye në një skenë lufte. Me tifozë të kuqin nuk e pritën mirë paktin që rivalët e tyre të përjetshëm festuan titullin pikërisht në derbi. Stolet e thyer, sende në fush, kaos total, çka solli më pas dhe arrestimin e dy tifozëve të kuq. Komisioni disiplinës nuk është mjaftuar me kaq, por ka dënuar klubin e Partizan me 4 ndeshje pa tifoz, për sjelljet e gabuar të tyre, plus 100.000 lekë gjobë. Gjithashtu janë të detyruar të dëm shpërblin dëmët e shkaktuar në stadium. Me gjobë 200.000 lekë u dënua dhe klubi Tiranës për sjelljet e gabuar të tifozëve. Gjithashtu detyrohen të dëm shpërblin dëmët e shkaktuar në stadium. Për përhapjen e deklaratave denigruese ndaj zyrtarit të ndeshjes me 5.000 lekë gjobë, u dënua dhe drejtori i përgjithshëm i Partizanit Olci Rama. Me të njëjtën shumë dhe me të njëjtën motivacion u dënua dhe Skënder Gega, trajneri i Skënderbeut, për deklaratat e tij pas ndeshjes me Dinamon, ku ofendoi gjyqtarin e takimit Enea Jorgji. Gjobave për sjelljet e gabuar të tifozëve nuk e shpëtoi as vllaznia pas ndeshjes kundër Kukësit në Loro Boriçi, ndërsa lojtari i tyre Kristi Qarri për sjelljet jo sportive u dënua me 2 ndeshje pezullim.